flamurtarit e djelën luan për ballë Laçit në finalen e play-offit, ku do të varet fati të dyja ekipeve. Trajneri flamurtarit, Eqere Memushi, e ka quajtur ndeshjen me Laçin si sfidën më të rëndësishme të sezonit. Memushi konfirmon se gjendja e ekipit në prag të sfidës me Laçin është tepër e konsoliduar, teksa janë kthyer edhe nga dëmtimet emrat e rëndësishëm, si Shkurtaja apo Pjeshka. Në Laç, sipas Memushit, shkohet vetëm për fitore, për ta ngjitur ekipin aty ku meriton të jetë. Po si e një rrugëtimi, nuk diskutoj që ndeshja më e rëndësishme është finalja. Kemi bërë një rrugëtim jo të lehtë, kupton? Kampionati i kategorisë parë është kryer një kampionat me të vërtetë interesant, pusha të vështira, skuadra që duhen vlerësuar maksimalisht. Megjithatë ne ja arritëm asaj që donim pra për të kapur finalen e madhe, siç është nesër takimi me Laçin. Për këtë përgëzoi gjithë që na prezidenca, që na punëtori më i thjeshtë i stadiumit, i falenderoj të gjithë për një bashkëpunim dhe një harmonizim në të gjitha anët, pra kjo për anën e gatishmërisë për skuadrën, pra kanë qenë të gatshëm në çdo moment, në çdo sekond, me bazën materiale, me terenin që kanë në dispozicion, pra na kanë krijuar kushtet më të mira, mendoj që dhe ne ja shpërblyem për këtë çuar skuadrën finale. Vërtet që kjo është ndeshje e gjithë sezonit, kjo është tamë ndeshja e sezonit për skuadrën e flamurtarit. Skuadrën e kemi me lojtarë që unë kam thënë përpara që kemi grande eksperiencë brenda dhe nuk ka nevojë fare që me ata të bësh trysni edhe kështu, sepse janë eksperienca vetë që edhe tregon dhe e din rëndësinë e këtij takimi. Plus pastaj pavarësisht rëndësisë takimit, ku edhe presidenta ka vënë një premio që e kanë të shkruar edhe në kontratën para fillimit të sezonit, kështu që janë bashkojnë që të dyja, qoftë kjo dhe qoftë ana financiare që ta shtynë të skuadrën që të vejnë në elitë. Ne nuk kemi problem fare fushën, ne do vemi vlodhin që të barabartë, pra ne do të futemi në fushë me atë mentalitetin që ne do të jemi skuadra që do të trajsojmë elitën e futbollit shqiptar. Gjendja e skuadrës, gjithë rruga është ka ardhur me dëmtime, me gjithë ata janë të gatshëm, si ka që janë të gatshëm, kanë dëshirën maksimale për të kontribuar për skuadrën, sa kemi kohën sot në dispozicion, pra sot bëjmë dhe seancën e fundit shtritore para se të nisemi dhe jakopë të ndojemi në North Park, pra në Kushkruj, kemi përsëri kohë për të bizetuar me lojtarë, për të parë, pra kohë është e mjaftueshme në dispozicion për të marrë maksimumin e çdo lojtari, qoftë këtyre emrave që kemi parë. Flamurtari ka bërë edhe një kërkesë në Federatën Shqiptare të Futbollit për shtyrjen e ndeshjes të mos zhvillohet të dielën, por disa ditë më pas. Memushi thotë se kjo kërkesë duhet të aprovojë, pasi çdo ekip që luan dy ndeshje më parë në play-off ka lodhje dhe do të duhet më tepër kohë për rikuperim. Ai komenton dhe arbitrimin, duke thënë se shpreson që në Laç arbitrat të lejojnë të fitojnë më i miri, pa u ndikuar ndeshja nga gabimet e tyre. Kjo kërkesë duhet i marr parasysh, sepse unë thashë në fund takimin me Apolloni që jo vetëm neve, por të katra skuadrat i lozën play-off, kushdo që ishte ishin të raskapitura duke bërë ndeshjen finale. Megjithatë unë kam besimin e plotë në skuadra. Ditë shplodhet dhe mëndërisht dhe fizikisht. Arbitrimi. Ne jemi të shpimtarë që keni, së shrasë i parë që kemi parë gjykime të njashme, pra. Jo në favor të flamurtarit. Gjithmonë është një skuadër që po ta shikojmë në pjesë më të madhe është diskriminuar në gjykime dhe në pjesa tjetër e institucionit të futbolit. Me gjitha të, mase mbaruan të atër mbetje dhe i urojmë që t'i shuajmë të gjithë duke quar së flamurtari në superiore dhe shuajmë gjithdo gjë me këtë institucionin futbolit. Mbështetje nga tifozët, edhe në Laç, me mushi e quan të pakursyer. Si pas ti, ata të cilët e duan flamurtarin e mbështesin atë kudo, mbështetje që s'ka munguar për gjatë gjithë sezonit. Thirje, tifozët kanë qenë gjithmonë prezent, nga kanë mbështetur, qo pak apo dhe shumë kur kanë qenë në shkallë të stadiumit, po jo në Vlorë, po dhe jashtë saj. Mendoj që nesër do të ketë një pjesëmarrje më të madhe, do të jetë një shtysë e madhe për skuadrën, pra do të jetë një kurajë e madhe, pra do të japim çuna në fushë kjo pjesëmarrje që do të jetë në qytetin Vlorë, po qoftë në Tiranë, po qoftë në rrethet tjera, pra nesër më shumë se kur do të shkojmë ata njerëz që e duan me zemër dhe me shpirt flamurtarin. Do të jetë nesër pa diskutim që do të jetë pranishëm në stadiumin e Laçit. Të dielën në orën 12 nga stadiumi flamurtari do të nisen autobusët me tifozët e grumbulluar, të cilët do të kenë dëshirë të udhëtojnë drejt Laçit. Një thirrje drejtuar tifozëve të jenë sa më të shumë të numër për të mbështetur flamurtarin, ekipin tonë të zemrës, në rrugëtimin e ngjitjes në superiore, aty ku i takon emblemën së futbollit shqiptar.